Po ta vëshre, këj merë emrat e miqenit, emrat e laskushit, edhe ata i tërturon. Kanë vdekë të shkretët, edhe i ngrenë për avion, avion falso, si me qira nga Turqia. E ke vërre, e ke parë, i ngre ata hypën vetë, merë dhe gazetartë, avionin e parë, i hypën ata. Këta miqë tanë që përmendet ime për para, kolegët gazetarë, hypin ata në avionin e parë, lasgushi, mi gjeni. Vi koha këtu po të vazhdoj dhe Elisa Spiropani do kesh e më avioni. Tani, do më të kesh atë i dhe rakipi. Po jemë i dhe rakipi ose është, se është me qeverin. E venë ata dhe po t'jem... Dhe këtu nuk qeveriset asë një gjithë. Në këtë pikë pamje, këtë duke një diktatur, një diktator qesharak, por nuk është që. Dhe është një diktator muqi që po e qonë këtë vënd, e ka quar në greminën më të madhe që eksiston. Thank you.